Aksidentet me pasoja fatale nuk janë i vetmi tipar dallues si autostradës Levan-Tepelenë. Ky aks rrugor prej Kohësh është në qendër të sulmeve të hajdutëve të skrapit, të cilët grabisin pjesët metalike të anësoreve të rrugës. Bulonat dhe kavot litse janë pjesët më të lehta për të grabitur, ndërsa pamjet e fokusuara nga kamera e anë report japin një tablo të qartë të këtij fenomeni. Masat e ndërmarra nga drejtoria e rrugëve dhe policia për ta parandaluar këtë problem kam qenë të pakta. Vjedhjet kryen zakonisht gjatë natës nga banorët e zonës, ndërsa deri tani nuk është ndaluar asnjë person lidhur me këto grabitje. E njëjta panoramë është në aksin Levan Vlorë, ku pjesët metalike të mbrojtseve anësore janë prerja e preferuar e hajdutëve të skrapit. Nëse vjedhjet vijojnë me këtë ritëm, pasoja do të jenë të rënda, teksa ky segment rrugor mund të ngelet edhe pa mbrojtse anësore. Sezoni turistik ka nisur, ndërsa ky fenomen nuk pritet u lërë përshtypje të mirë pushuesve që u duhet të përshkojnë këtë segment rrugor.